Aktori francez Gerard Depardieu deklaroi se ka vendosur ta dërzoj pasaporten franceze, me njëherë pasi kryeministri e kritikoi për faktin se u largua drejt Belgjikës për t'ju shmangur taksave. Në një letër publike drejtuar një të përditshme, ja i akuzon kryeministrin se po ndëshkon elementet e suksesshëm, krijues dhe të talentuar. Javën e kaluar aktori 63 vjeçar deklaroi se do të lëviste drejt qytetit të vogël belg të Neqin, me njëherë sa po kalon kufirin me Francën. Kryeministri Jean-Marc Ayrault e përshkroi këtë veprim si të shëmtuar. Për të ardhurat mbi 1 milion euro, taksat vitin e ardhshëm në Francë do të bëhen 75%, ndërsa në Belgjikë ato janë 50%. Së paku duhet të respektohem. Të gjithë ata që e kanë lënë Francën nuk janë sulmuar ajsa unë, thot Depardieu në të përjavshmen Le Journal du Dimanche. Mëtutja i vazhdon duke thënë se po largohet pasi qeveria socialiste e konsideron suksesin, krijimin, talentin, diçka që duhet të ndëshkuar. Depardieu pretendon se gjatë karrierës e tij të gjatë ka paguar 125 milion euro në sistemin e taksave në Francë.